për të emërtuar një alkan sipas sistemit IUPAC, duhet njohur rregullat të cilat janë të përshkruara në librin e kimisë së klasës së 12 për gjimnaz të shkencave natyrore. Si shembull, do të marrim këtë detyrë. Emri i alkanit të paraqitur në vazhdim është, pra i këtij alkanit këtu, dhe janë dhënë 4 opsione. Njëri nga këta opsione është i saktë. Për shembull, nëse tentojmë të zbatojmë rregullat dhe identifikojmë vargun karbonik më të gjatë dhe themi se ky është vargu karbonik më i gjatë, dhe se te atomi i tretë i karbonit kemi izopropil, do ta kishim emërtuar si izopropil 3 pentan. Ka do të që fillojmë numrimin, izopropil është atomi i tretë i karbonit. Po, do të kishim bërë një gabim dhe do të kishim humbur pikë në çfarë do forme testit që do të ishim vlerësuar. Pse? Sepse nuk e kemi identifikuar mirë, drejt dhe sakt vargun karbonik më të gjatë. Pra, atëherë shohim edhe një mundësi tjetër. Pra, 1, 2, 3, 4, 5. Edhe ky varg karbonik ka 5 atome karbonit, njësoj sikur se ky vargu këtu. Mirë, po përparësi do të japim kësaj, për arsye se këtu tani kemi dy degëzime dhe sipas rregullës, e cila thotë se përparësi i jepet vargut i cili ka më shumë degëzime. Dhe numrimin fillojmë nga skaji i vargut ku paraqitet më afër zëvendësuesi. Në këtë rast pra kemi tani këtu dy zëvendësues, një metil dhe një etil. Pra, jo izopropil për atomin e tretë të karbonit, po kemi zëvendësuesin metil të atomi i dytë i karbonit dhe zëvendësuesin etil të atomi i tretë i karbonit. Dhe opsioni i sakt, pra, është etil 3 metil 2 pentani.